Problemi Po, është, kështu po. Tregimin është e maru më na çu në zgjedhje prap, bëhuni gati, 100-shja ju vjen. Këto ja u tham me përgjithësi. 100-shja një hershme e keni. Sigurt. Problemi është që kë veç që tregim, edhe ky tregim i ka met. Sepse AAK ja ka mbyll derën, PDK ja ka mbyll derën, e ka LDK-n. E ka gjetë në një momentum jo të përshtatshëm. Jo të mirë. Edhe ky ko me maru tregimi me dalë në zgjedhje. Do me maru institucionet, këta dilingjis po vinë, këta po bojnë probleme, jeni ja 4-5 vetë aty grupi i zjarrit që po bojnë probleme, mos i votoni Mirë, qëta, edhe votona neve, në mujshëm i kap krejt edhe një herë, edhe kaq përfundon tregimi. Po bëj Është i pyetje thjeshtë. kështu. Pa dosh me Po dalë në bëj, po Belgjikë. bëj, mëse po ti po thua grupi zjarrit, unë po e bëj avokatin e djallit. More Se ti bëne punë duhet ekipo. Kurti të pranoj, se e tha në një pjesë të fjalimit të tij, tha duhet të ketë institucione të cilat e respektojnë rezultatin, jo që i shkruajnë rezultatin. Po, Është Tani as është as për respekton LDK-ja? Si ka vota për A jo, po ta president? respekton LDK-ja? Respektim është gjetja një presidenti sipas përshkrimit që është unifikues. Dakor, Dhe LDK-ja lëre ju që të vazhdoj qeverisja. LDK-ja mund ta Po, jo, ketë emrin për Jo me president. përzinin e qeverisjes, Pse po që nuk të presidentit. Pse nuk fal, pse nuk Kujdes e me këto mbështet? kuadro, ti lutem. Pse nuk pe mbështet që unë po ta ofroj emrin? E unë kam ma pak Jo, ky ka vota. thënë mi sillni tre emra jashtë partive. Jo, i sot si ka votojmë. thonë, sot si ka thonë, sot si ka thonë. Sërish i thot, Jo, sërish do t'ju thot. Sot nuk i ka thonë. Si pasim pak informacione që i kam, se shumë pak kam, po sot si ka thonë.